Faleminderit shumë edhe për pyetjen që më është bërë, domethënë YouTube channel, thot se unë të mund krijuar vetëm sa përket si ta shlyem llogarin Bing Ads përgjithmone, ndërsa pyetja më shtru si ta shlyem tani Google Ads account që ju keni krijuar. Google Ads account po ashtu është si Bing Ads account, ku ti do mos shpenzon që të marrësh vizitor drejt prej Google. Këtë rast do mos spori shkojmë edhe do të kyç në sporin atë llogari që unë kam me Google Ads, edhe pastaj ju tregoj se mund ta shlyeni atë përgjithmone. Okej, spori do të kyçem në llogari. Që jemi kyçën në llogari, unë vetëm shkoj në Bing Ads. Google Ads, më falni. Vetëm shkruani Google Ads, e vini drejt get more customers, edhe është gjithmonë ads.google.com. Ky është ai link ku mund ta shkruani drejt nëse dëshironi këtu lart, ads.google.com, edhe më njëherë vini tek opcioni ku ju mund të kyçeni. Do shkoj në start. Unë do zgjidh llogarin, mund të keni më shumë se një llogari brenda asaj llogarie. Nëse keni vetëm një llogari, atëherë kyçni drejt në dashboard. Kjo është ajo dashboard. Kur vini këtu, pastaj do të shkohet në tools. Do mund klikoni këtë tools. Edhe pastaj klikoni në preferences apo preferenca. Kur i keni preferenca, këtu janë detoja gjithatë sa përket lloj settings ku ju mundi më bëni ndryshimet e caktuara, do të thonë keni account name që ju keni krijuar, time zone, zonën ku jeni ju të banu, edhe po ashtu e keni account status, apo kjo do të klikohet patjetër. Edhe kur selektoni apo klikoni këtë shigjetën, atëherë shfaqet dhe kjo thot cancel my account. Nëse unë klikoj cancel my account, me vjen opsioni a jeni sigurt që dëshironi ta canceloni llogarin sepse do cancelohet përgjithmone. Shfaqet domthonjë që jam i sigurt apo pranoj cancelimin llogarisë, edhe llogaria pastaj mbyllet. Çka do thotë se nëse ndonjë balancë keni për të pagu, atëherë do të patjetër të paguaj në atë llogari, edhe pastaj Google e mbyll atë llogari domthonjë përgjithmone. Kjo është e opsioni se si mund ta mbyllni llogarinë në Google Ads. Faleminderit shumë.